ke shku në një vend tash që nuk i kemi vizat, janë hek vizat? Jo tash, po para se me kon vizat në fuqi, unë për para kom shetit kajtë Evropën e shtetit e Balkanit. Pa. Mirë po, mirësht, kë vend është tokë naturale pe Zotit ka pasoni shumë, po s'ka pas kuadra. Tash gjenerata jote e trit, po shkollohen edhe... Po iken, po na dalin jashtë. Po të mendu që jashtë është mirë. Po. E honra nuk shihet kur është njëri ditën, po kur të flenë. Po. E ata shkojnë, po ata pare nuk jepin këtë. Edhe ka me ardhë koha që kanë mu këthy, po dhosh zoti, kuadrat e reja, di me shfrytzu pasonin natyrale në këtë vend këtu. Edhe mas 10-15 vjetë kanë mi marë lakmi edhe krejt Evropa këti veni. Cili vend ka me të pangë që se ke vizitu? Cili në këtë qafë me shku? Po, me të thonë drejten, në për shtetet arabe si më konkur. E atje e kom marak me shku, me pa pak edhe kulturën e tyne. Edhe në Izrael kom qëtë me shku, se profet kryesor që në kom për para, janë me prejardhe jahudi. A mendon që nështë ta janë të arsyshme qmimet e biletav tash? Po, me këtë standart që i kanë shqiptartë, me këto të ardhëna që janë, jo. Se në realitet, që ka t'jenë rrugët mërë 600 dhe 800 e 1000 euro, atëre mbulohën senet. Po. A me qitë të rrugët që i kanë që tash, s'ka shansë. A ke vizitu në një vend, në një qëtet apo shtet tash pa viza? Po, po une jim konë edhe për pora, jim konë rritër, apen rionin rritër se kam, po tash thmini kom jash para dy jo... Kështu ke vizitu fmit? Po, i kom vizitu e thmini, jim konë në Italin, rritër. Edhe, qështu ka dok vendi atje? Po, me ndën që Kosova është e mirë? Po, me dhenë tonin s'ki e kërkon, po... Në rruja të shimë shkua, më largua për i këtu vëjtë. Po. Shkën, shkoj, si dhe njësë të kërko. A me ndënë që nështë ta qmimet jënë të arsyshme të biletav, për standartët që i kemi në akton Kosovë? Po, në po të regoj, ma shtrajtë u konë bileta, kër i më shku më autobus, se kër i më këthje më aeroplan. Po. Në aeroplan, i më këthje 39 euro, pe Bazili. A në autobus, i më shku 7 euro. Ma shtrajtë. Pak, janë qmimet e shtrajta? Po, normal, për ato që s'ko shtrajten, ato që ko nuk janë. Cilin vend ki qef tash me vizitu? Po, që tash i menoj më shkuve në Gjermani, kom qikën atje. Po. Menoj më shkuve në Irlande, kom në jallin e dyte, kom atje, po atje duhet më më qua vijin. Edhe të i ki fmit atje, apo ta nëzirin ata biletën? Po, mujnë më më ndje, për s'jom i ftjaqë, se po. I kam të mija. A ke qenë ende në një qytet apo shtat tash që nuk i kemi vizat? Jo, s'kam qenë ende. Po, dhe cilin po. Dëshiron me vizitu? Po, vizita ime e parë kish me qenë në Gjermani të Motra. Të Motra? Po, po s'kam qenë i qas kërkun. Njëherë nuk me ndoj, po vine dhe ta. Po. Kënej, po i shofim me preashtim të Motrës, se i kam gjithë familjen jashtë, prind që i kam. Kështu që ma mërmendja që kishë qenë qyteti i parë që kisha pas qef me vizituat. Po, a mendon që nështë ta qmimet e bileta vjen të arsyshme për standartet tona? Hi që nuk i di qmimet, nuk e di asa janë, nuk kam pytë, me qenë se edhe autobusa ta shti po shkojnë, po. Kisha pas qef me autobus me shku, ma më duket ma mirë, ma komod, me aeroplan normal që është ma shpejt, ma sigurt, ma gjithë do kun është mirë, po me autobus, kisha pas qef me autobuse dhe shiqon njëri pak edhe deri sa që kom atje kalon pak një kohë. A ke qenë në ndonjë qytet apo shtat tash që janë hek vizat? A ke qenë me vizitu? Jo.
Ande? Që, jo, s'kam qenë. Edhe a me ndonë me shku dikënd? Po, kam jenë kënë në zonë rrëtë shpise, po, kësha pas që shku. Po. Kështu shkojnë dhe për restorane ka njëherë, kështu jo dhe për shtetë. Po, tash, besoj që tash jenë bo, jenë e gvizat mujna ma lirë për shku. Ande që mendoj e jashtë, apo? Po, jashtë dhe. Po, mendoj me shku që se qyshë. Cilin vend dëshiran e të du? Pa, Gjermëni, më si ka njerët më shumë tarë. Po, a ke edhe tafer ma tje? Po, kem do 10 lavët e dhe A me ndonë që në shta qmimet e biletav janë të arsyshme për standartet tona? Pa, për Kosovën si janë të arsyshme, për s'kejmë shkaj bëna nuk mund mjë impunu aviacionit. Po, po besoj që nështë ata që i kemi jashtë mund me në nëzirë ka një bilet. Ata që se qyshë, se jërë në asë mund. Po. Shka të bojnë qëfar mshirë, kanë dajneve në ashtu. Kene u thu ande pa viza? Me vizë kom, pa vizë kom thu në Gjermani, Zvicër, qëto dy shtete. A ki plan tash të ardhme në me u thu prap? Qëto së shpitin Shpani, kësmet, që ka bo zotin asek. A me ndonë që nështë janë të arsyshme qmimet e biletav për standartet? Pak më nalt i kanë hipë që tash më ashto, se tash sysh me shikon më të mira, me konë, a më tash pak më të nalt e. Tash me din që krejt për shkojmë edhe i kanë rritë qive. Në, i kanë rritë që, na kina që në princip, kër është në fest i shtajton edhe, dhe këto i shtajton e bilit. A më nënë që është nështë ama lirë me shku me aeroplan apo me autobus? Për veti, po, ne preferoj ma shumë aeroplanin. Po. Na, me autobus do ma lirë, po, rruga me gjatë, me gjatë. A ke u thu ende pa viza? Jo. A me ndonë me shku? Jo. Pse jo? Se s'jam interesu. Do më thonë ndonë me qëtërun? Kanë atje edhe vajzën, për nuk shkoj. Pse jo? Ja. Qëmi? Vendi jëtë? Vendi, ja. Tash edhe pak edhe mosha. Po. Shtu që, jo. Për nështë ta besoj vajzat ka thirë, tash jenë e gvizat. Jo, isha në Amerikë një atë dy mujë. Shtu që... S'jam interesu për Evropë, kom qenë edhe ma përpara. Po. A me ndonë që janë qmime të arsyshme të biletav, tash për standartet tona? Jo. Janë të shtrejta? Janë shtrejta, jo, për në ekstrem të shtrejta. Edhe cili me ndonë që është shkaku? Shkaku që përbojnë gjithë me dalë për herë. Ata agjencit që të i presin.